Mirëmbrëma, ju përshëndesim nga show Fol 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 Shqip. Këngëtarja që sonte kemi ekskluzivisht për herë të parë në Fol Shqip Show është pak sa e veçantë në këtë aspekt. Kjo edhe ka talent, edhe këndon, edhe shëtit, edhe e kemi zonë në Zvicër, por kjo nuk lëviz asnjëherë vetëm. Prezentove shumë mirë. A? Krejt qashtu shka A tha qashtu? qashtu, e Por vërtet. Zotin, a është e vërtet, E jetë që ti vërtet. lëviz me sigurim e me E familjar. vërtet. Pakica e dije, kom qef me më ardhë me më lypte baba. Ti që marrë po. Instagrama, Facebooka, Snapa, këto nuk i preferoj. Abazaga o po rinon krevet, dile abaz more po thrasin e dy vete. Ku e ki çiftelin? Se këtu jam dem baba dem, për Kosovë jap shpirtin tem. Se këtu jam dem baba dem, për Kosovë jap shpirtin tem. Për Kosovo, për Kosovo, për Kosovë jap shpirtin tem. Ta është shpirtin në Kosovë, Kosovë, ta është zemrën në Kosovë. Hajde këtu, hajde këtu, viral, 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 viral. Eja t'ju prezantoj një tjetër sukses të një shqiptari të suksesshëm. Fol Shqip, çdo të shtunë, duke filluar nga ora 20:30 në Radio Televizionin 21.